Jack Morris, 26 vjeç dhe e fejuar e tij Lauren, 24, u takuan në mars të 2016-s në një udhëtim në ishujt fiji. Nga ai moment, çifti ka objektiv të përbashkët të udhëtojnë në përbot, derisa krijuan Do You Travel, blogerin me famë botërore, duke vizituar deri më tani 45 vende. Fotografit e tyre online ndiqen nga 3 milion vet. Dhe të dy paguhen deri në $12,000 për orë për të sponsorizuar shoqëri dhe marka të turizmit. Jack, me origjinë nga Manchester, ka treguar disa nga këshillat e tij më të mira dhe se si me të dashurën e tij australiane e kanë transformuar pasionin e tyre në një punë me kohë të plot. Çelësi për të bërë fotografi perfekte është se pjesa më të madhe të herve preferojmë të fotografojmë rreth një orë pas agimit, ku vendet shumë të frekuentuara mund të ofrojnë një qetësi unike, ka shkruar Morris, 26 vjeçari angles, ka shpjeguar se eviton të përdorë filtrat të Instagramit. Mëtej, a i shprehet, kërkojmë ta braspeshojmë jetën tonë mes shtëpisë në Bali, udhëtimeve të punës dhe atyre për zbavitje. Objektivi jonë, vazhdon Jack, është të vizitojmë të paktën një vend të ri çdo muaj.